Garancia Rinore është programi më I ri që do të zbatohet me mbështetjen e Bashkimit Evropian në tri bashki të vendit, Tiranë, Shkodër dhe Vlorë. Drejtori I zyrës së punës në Shkodër, Roza Fazmiani, tregon se ky projekt synon aftësimin dhe punësimin e të rinjve që nuk janë të punësuar dhe nuk marrin një edukim apo trajnim. Garancia Rinore I adresohet gjithë të rinjve, të cilët janë në moshën 15 deri në 29 vjeç dhe që të cilët janë pa arsim, pa kanë mbaruar arsimin dhe aktualisht janë në një situatë që nuk janë as në arsim, as në formim, as në punësim. Nëse një I ri vjen në zyrat e punës ose aplikon direkt online për Garancinë Rinore, automatikisht ne do e ndjekim hap pas hapi deri në gjetjen e një zgjidhje. Garancia Rinore këtë presupozon që brenda 4 muajve këtij të ri të jepet o një drejtim në pjesën e arsimit nëse e ka lënë për gjysmë arsimin, një drejtim në punësim ose ta përfshijim në një program punësimi ose një drejtim në një formim profesional që më pas do rikthehet në zyrat e punës për të marrë edhe një punësim. Për këtë qëllim Agjencia Kombëtare e Punësimit dhe Aftësive ka dizenjuar edhe një portal të dedikuar për Garancinë Rinore, I cili do të funksionojë si portë hyrëse dhe informative për të gjithë të rinjt. Zbatimi I skemës së Garancisë Rinore parashikon që të rinjt pa punë të regjistruar në zyrat e punësimit brenda një periudhe 4 mujore duhet të marrin një ofertë punësimi, trajnimi apo mësimi profesioni.